Reagimi i dhomës amerikane tregtis normalisht vijon ato kërkesat e veta, ato kanë paraqitur disa kërkesa që janë praktikisht janë shumë drejta dhe do të ishin një fillesë e mirë për rizgjimin e ekonomisë shqiptare dhe futjen e saj në trashe në duhur, sepse ekonomia shqiptare po ikën një zot e di se ku. Dhe praktikisht ato propozime që ata kanë bërë, që synojnë qëllimin e tyre final kanë sjelljen e sa më shumë investitorëve në Shqipëri, hapjen e sa më shumë mundësive të punës në Shqipëri, janë të mirëpritura nga të gjithë qytetarët, nga të gjithë ekspertët përveç qeverisë, sepse normalisht qeveria duket se ka prioritete të tjera, siç është ligji për amnistinë fiskale, siç është ky draft i cili po kalon tani. Jo. Armela duhet të jem shumë i drejtë për drejtë edhe i sinqert. Çfarë më bën me ligjin për me këtë draftin për amnistinë fiskale? Këta, mm-hmm. Po, me draftin për amnistinë fiskale, këta po mundohen që të mbyllin të gjitha shtigjet që nesër dej të përgjigjen ligjërisht për pasurit që ata kanë krijuar. Pra, po e bën për veten e tyre, jo për të ardhurat e emigrantëve, po thua. Jo, jo, s'ka lidhje me emigrantëve, shuma 2 milion euro nuk ka lidhje me emigrantëve. Do me dhe kjo fabula e emigrantëve ra që në fillim, natyrisht që askush nuk beson dhe se po bëj një ligjë për emigrantët që punojnë në bledin ullin në Greqi, apo në Itali, apo për emigrantët që punojnë në të zezë në Spanjë apo në Francë, se emigrantët në të zezë çfarë do punojnë? Emigrantët në të zezë do punojnë ndihmës kamarier, ndihmës banakier, do pastrus, ndihmës në përshpite e qytetarëve të atyre vendeve, dhe normalisht këto punë nuk krijojnë 2 milion euro të ardhme. Mm-hmm. Pra këto s'krijojnë as 2000 euro të ardhme. Kështu që kjo fabula si e emigrantëve, si mbrojnë të ardhurat e tyre, çfarë do lloj gjëje që të ndodhi nesër pas nesër, po përdorim një jargon të tillë. Është shumë e thjeshtë. Nëse ka një rrugë të sigurt që ti mund të penalizosh apo të evidentosh një krim apo një shkelje të rregullave që është bërë nga një funksionar publik, ndoshta ti nuk mund të kesh të dhëna, nuk mund të kesh prova fakte për aktivitetin që ai ka kryer direkt. Nuk ke një filmim që ai ka marrë korrupsion, nuk e di një provë audio që ai ka pranuar të bëj korrupsion. Por çfarë është një gjë e sigurt që kanë? Është paraj. Ndiq paran. Pra, vetëm ndiq paran. Dhe slogani në këtë rast është pikërisht ajo thet ti, ndiq para. Këta po vrasin të vetme në rrugë të sigurt që kanë për të kapur korrupsionin. Rrugët e tjera janë të diskutueshme. Pra, ti mund të gjesh prova për, nuk e di, po marr ministër korruptuar, ku Ben Ahmetaj. Edhe gjen edhe nuk gjen prova. Për Damianin, edhe gjen edhe nuk gjen prova. Më kupton sepse ti nuk ka qenë survejuar gjithkohës, ti nuk ke prova fakte, por ti di që ai ka para. Dhe në momentin që këta fillojnë dhe legalizojnë parat e tyre, dhe këto do ta bëjnë pavarësisht se drafti i përjashton këta, këto ai drafti është me kaq shumë vrimë, më shumë vrimë se sa një djatë zviceran, ëh. Dhe pavarësisht se këta thonë që po i përjashton drafti, jo drafti nuk i përjashton fare. Këta do të kenë mundësinë që të gjithë që të pastrojnë parat e tyre dhe të mbyllin të vetme rrugë që ka publiku shqiptar për të shkuar çështjes së korrupsionit 30 vjeçar më që kanë ndodhur këtu në Shqipëri deri në fund. Është e vetmja rrugë e sigurt. Ndjekja e parasë është e vetmja rrugë e sigurt. Këta, me këtë ligj, po mbyllin rrugën e vetme që ka qytetari shqiptar, drejtësia shqiptare e të nesërmes, që mund të jetë një drejtësi e re, vërtet e drejtësi e rilindur dhe njëherë, e vetë dhe asaj drejtësie të së nesërmes, ta po ja presin rrugën me qëllim që të shijojnë pensionin e qetë. Ta duan që kur të largohen nga politika, të kenë paratë e tyre dhe të jetojnë me paratë e tyre pa vrarë mendjen se po i hyn një gjëmë në këmbë.